Gëzuar. Gëzuar, gëzuar, gëzuar. Do të thotë gëzuar, gëzuar. Mbarësi, shef. Çfarë çfarë. Mëse, gëzuar, përshëndet, mëse nërë. Gëzuar, përshëndet, mëse nërë. Gëzuar, përshëndet. Drejtor, hajt, hajt, s'ka, s'ka gjë, se kemi shtruar këto, mos e vritni. Hajt, jo, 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 të lutem, të lutem. Kemi shtruar këto ne. E kemi ashtu. Gëzuar, përshëndet. Gëzuar, përshëndet. Droni, hapni diçka. Dua të uroj të gjithë besimtarët muslimanë, qytetarët e Lushnjës dhe të gjithë Shqipërisë, gëzuar Kurban Bajramin. Kjo ditë simbolizon sakrificën, dashurinë, solidaritetin. Në këtë ditë të shënuar, ne duhet të tregojmë sa më shumë ndihmë dhe respekt ndaj njëri-tjetrit, por sidomos ndaj atyre që kanë nevojë. Ju uroj nga zemra çdo qytetari të Lushnjës, shëndet, begati dhe mbarësi të kenë në familjet e tyre. Gëzuar!